Moti merr kthesën e fortë ja çfarë pritet të ndodh me temperaturat gjatë fundjavës. Për fundjavën që presim përpara vendin do të ndikohet nga kushte realisht të qëndrueshme atmosferike. Kushte realisht të qëndrueshme atmosferike thënë kjo pasi në ditën e sotme moti parashikohet i kthjellët si dhe me alternime vranësira shkalimtare mesatare dhe hera herës deri të dendura. Gjithashtu për ditën e sotme pritet edhe rritje temperaturash, kjo edhe për shkak të masave ajrore të ngrohta me origjinë jug perëndimore. Ndërkohë, duke filluar nga dita e diel, por edhe për javën e ardhshme, moti do të ndikohet përsëri nga kushtet të paqëndrueshme. Moti parashikohet fillimisht i kthjellët dhe nga orët e mesditës deri ato të pasdites vonë shtim vranësirash deri të dendura. Vranësirat do të shoqërohen me rreshje shiu me intensitet ulët, ndërsa në relievet kodrinore e malore, rreshjet e shiut në periudha fatshkurtra në formën e rebesheve dhe shtrëngatave. Në momentin e rebesheve dhe shtrëngatave parashikohen dhe shkarkesa të forta elektrike dhe lokalisht breshër.